Sindikata e pavarur denoncoi se për 8 muajsh, 1100 punonjësve të kurudhës shqiptare nuk u paguen sigurimin shoqërore, siç parashikohet nga kodi punës dhe ligjet shqiptare. Denoncimi ka ardhur nga kreu i sindikatës së pavarur të kurudhës, Osman Meta, i cili shprehe se institucionet po eshtin përballë kësaj situate. Ne kemi problemet e pagesës sigurimin shoqërore. Një kohë që është ka 8 muaj që nuk paguen sigurimin shoqërore. Është ngritur bo problem edhe ish administratori i Ekurudhës, zoti Hani Dërmishi, mori për sipër që me shitjen e skrapit, çdo gjë do përfundojnë borxhet që ka Ekurudha me karburantin. Meta shpreh se nëse problemi nuk zgjidhet shpejt, atëherë sindikata e Ekurudhës do të tërras protesta. Nuk jemi për të ndarë kur për nga kjo kërkesë që kemi ne, një kërkesë shumë të rëndësishme, shumë të rrezikshme. Shpresat e pakta. Me shpresat janë shumë pakta. Në qoftë do vazhdohet kështu, atëherë ne do fillojmë protestat. Një tjetër problem sipas kryes sindikalistit është dhe Ekurudha në vetvete, ku sipas tij institucionet qendrore janë duke e lënë atë të degradojë, duke mos bërë asgjë për ta vënë në funksion të plot. Ekurudha shqiptare, siç dihet nga të gjithë, është në draftat e fundit të saj për ta rregulluar Ekurudhën shqiptare. E para është ne dyshojmë që ato nuk duan me bëhe Ekurudhën, se po duan me bëhe Ekurudhën e bëjnë. Problemi i Ekurudhës shqiptare është truar disa herë ndërsa degradimi i saj është denoncuar publikisht nga sindikatat dhe shoqëria civile.